A është tradhti nëse personi me të cilin bashkëjeton me të, i shkruan ish të dashurës në mënyrë shoqërore? E para, personi me të cilin bashkëjeton, nëse ke për qëllim bashkëshortin, shumë në rregull. Nëse ke për qëllim një djalë që nuk e ke bashkëshort, por ai stili evropian që ata veç bashkëjetojnë pa rregulla islame, kjo është haram. Mirë, unë po e mirëkuptoj ke pas për qëllim bashkëshortin tan. Burri yt u martu me ty e ka pas në të kalumen e tij para martesës një dashnore, edhe tash masi u martu me ty hala shkrun me ta. Ti kur t'i thu pse po shkrun thot po në mënyrë shoqërore po shkruj. Na i themi nuk lejohet kjo. Nuk lejohet këto janë forat killaftat shejtanit. Në mënyrë shoqërore. A është tradhti? Po, është tradhti. Është tradhti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend që syri bën amoralitet zina, veshi, goja, dora, këmba, edhe në fund thot pjesët e caktuara të trupit janë ato që qysh themi neve ja qesin vulën ose jo. Njeriu edhe kur flet ka hise të tradhtisë. I ban gjanat flet gjëra që s'i kanë hije, e kështu me radhë. Edhe kjo është pjesë e amoralitetit. Normal, nuk është sikurse zinaja, por prandaj çka me bo? Lus Allahun që ta përmirësoj këtë bashkëshort. Edhe ti bën dua, edhe këshilloje. Këshilloje. Por ai e ka të keqkuptuar nocionin mënyrë shoqërore me ish të dashurën. E ka keqkuptu ose pe ja kona qashtu. Pra ai nuk ka arsye me fol me ish të dashurën e vet, ai duhet mu pendu te Allahu dhe prej kushteve të pendimit nga kjo nga ky gabim është që me u nal, mos me shkru ma. Allahu na përmirësoftë gjithëve.